Situata pranë pikës së kontrollit teknik të automjeteve nuk është as pak premtuese, ndërkohë që rallët vijojnë të shtohen nga dita në ditë. Qytetarët që presin ankohen për mos respektimin e rallëve, mos funksionimin e kompjuterave dhe pritjet e gjata. Un kam kenë 10 deri në 3 saati, nuk ka punu kompjuteri, kam qenë 12 natë sikur iku i kam batanijet e tona mrend, kam na i tu jam. Nuk është problemi që s'pana kompjuter, po këtu nuk mohat rralla. Problemi te pika e servisit. Te monopoli që është vënë nga Siberia. Se ku intereson nuk dihet. Vazhdimisht kena probleme në faktu, sa herë vim na vonojnë, nuk e di. Kam marrë 12 gjysë natës, nuk e di sepse. Thonë s'kena internet. Ma shumë dhe me shoqni më futëm. Të atyrt presin rallë tu. Dikur sot janë prish kompjuterat, dikur sot. Qyshën 3000 si jam quaj të tu prit. Me dash me zhjela e zhjela si në tanë botë që kanë drejt me linqencua serviset. Sistemi ka problemet e veta. Gjithë lanë punën, gjithë kanë probleme, e kupton, dikush nështë ka 4 herë që vjen to, 5 herë. Janë 5-6 ditë punët lanuna, a ke parasysh, janë stresi që merë njëri u të gjithë ditën në rallë, dhe a kryna s'kryn punë. Interesimit për të mësuar më tepër në lidhe me këto problematika nuk i përgjigjet askush, ndërkohë problematike mbetet vënja në dispozicione vetëm një pike kontroli. Më parë qytetarët kanë shprehur qëndrimet e tyre për ngritjen e pikave të tjera apo licencimin e serviseve private, por as kjo kërkes nuk ka gjetur një zgjidhje.